Grabiti Anorinas, habit me deklaratën gazetari, Admir Murata ju vra nga policia greke në 2013. Gazetari Shpëtim Zinxhira ka publikuar një status në rrjetin social Facebook, disa foto të medjave greke të cilat raportojnë se Admir Murata i truri grabitjes së miliona eurove në pistën e Rinasit është vrarë në vitin 2013 nga policia greke. Sipas fotove të publikuara nga Zinxhira dhe lajmeve të pasqyruara nga mediat greke, mbrëmjen e trekoriku 2013, rrethorës 22, janë vrarë në një shkëmbim zjarri me policinë, dy prej pesë taratisurve shqiptar të burgut të Trikallas. Ata janë Adison Lika, 25 vjeç, dhe Admir Murataj, 41 vjeç. Ky lajm është pasqyruar në atë kohë nga shumë media shqiptare. Admir Murataj u vra një herë nga policia greke në 2013-ën. Rivritet edhe nga policia shqiptare në 2019-ën. Ç'po ndodh? Konfrontimi i përgjakshëm u zhvillua në Konica. Bëhet fjalë për vrasjen e dy taratisurve nga burgu që u vra në shkëmbim zjarri nga policia greke. Mediat asaj kohe theksonin se sipas burimeve të shtabit të forcave të policisë helene, të dy të kërkuarit që vdiqën ishin Edison Lika, 25 vjeç, dhe Admir Murataj, 41 vjeç, duke publikuar dhe fotografitë përkatëse. Pra, vrasjen e Admir Muratajt e ka konfirmuar policia e Greqisë, dhe se a mund të gabohej kjo në identitetin lidhur me këtë vrasje, por pyetja shtrohet: kush vallë është gabim dhe këtë duhet të besojmë? Admir Muratajn të vrarën më korik të 2013-ës në Konica në Greqi, apo ato që u vra pak ditë më parë në aeroportin e vetëm në Shqipëri? Kush duhet përgënjeshtruar nga këto të dyja? Ja disa publikime nga mediat e shkruara greke. Ndërkohë që Admir Murataj, edhe pse u raportua i vrarë nga policia greke, deri në ditën e 8 prillit 2019 ishte në kërkim nga policia shqiptare si autor i tre grabitjeve të ndodhura në 2016-ën dhe 2017-ën, kurse policia greke e kishte shpallur në kërkim për artisjen nga burgu i Trikallas.